Osman Stafa, News 24. Zoti Meta, për të mbetur tek ekonomia, në fakt ka qenë një deklaratë përpara 17 orëve të presidentit amerikan lidhje me çmimin. Po, po, që rrat çmimi, po. Ka rënë çmimi, ndërkohë në Shqipëri Bordi i Transparencës vazhdon të ketë tjetër numra për çmimin e naftës edhe në raport me rajonin. A mendoni se në Shqipëri ka ardhur koha që këto borde të cilat po mbajnë një çmim pra në raport me rajonin shumë të lartë, ka ardhur koha të shpërbëhen dhe situata të kthehet normalitet? Sa i përket çmimeve? Faleminderit. Tani krye oligarku Edi Rama kuptohet që tek këto çmime e tek këto lojra që bën me naftën, pa dyshim që është përfituesi kryesor. Bordi u shpik gjoja që po kujdesemi, po në fakt edhe për të bërë lajme, një ditë jo rrit bordi, jo s'u rrit bordi. Ato janë histori që të gjithë din që i vendos Edi Rama, siç i thonë ata shërbëtorët e tij. Dhe përfituesi më i madh i gjithë këtyre çmimeve katastrofike është përsëri Edi Rama. Po është e vërtet që çmimi ka rënë kudo në gjithë botën, por këtu nuk ka se si të bjerë. Jo vetëm çmimi naftës, po çmimi i gjithë shkaje tjetër. Kjo që rruga është shporja e kësaj qeverie të pashpirt, e cila mendon se vetëm duke varfruar shumicën e shqiptarëve do t'i nënshtrojë, do t'i bëj anemik, do t'i bëj të nënshtruar, por ndërkohë ka akumuluar një urrejtje të jashtëzakonshme e cila ka nisur të derdhet rrugëve të Tiranës edhe të gjithë Shqipërisë. Mirë ai që nuk i ka sytë në ballë.